Mbrëma të nderuar miqtë dhe mirë se keni ardhur në këtë të mërkur, të bukur, të 11 shtatorit. Mbrëma. Që drejtohet, si që dini tashme, nga unë dhe Goni. 11 shtator, një përkujtim për një ngjarje të madhe që i ndodhi Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e përkujtojmë sot 11 shtatorin e 2001-shit, po, s'do t'ja di... Ishte me të vërtet një ngjarje kur Amerika tregoi se nuk ishte ajo që ishim mësuar ta shikonim. Nga i momente mbrapa jeta natyrisht që më e pasigurt dhe terrorizmi i cili është kthyer në një aksion tashmë përballë botës demokratike. Në vite dhe në vite e kemi ndjerë. Bota nuk është më në paqe siç ka qenë dikur dhe kohët realiteti e tregojnë. Vatra lufte, shumë e shumë viktima, si ajo në Gaza, apo në Ukrajinë, e të tjera. Dhe të shpresojmë që të mos kemi ngjarjet të tila të rënda, me i tha të lufta vazhdojnë. Unë kam qenë atje, ti vazhdojnë fletë për 11 shtator. Ke qënë ti... Po si mërë nuk kam qenë më rëgonë. Po si për të qënë, kemi qenë të gjithë me fjallë se në Amerikë... Jo, jo, po lema, po unë, sa afrë isha unë. Unë që të dukem këshu... Për modesti nuk kam thënë asë intervistë, kudo që jam të shkuar. Qa tu edhe, po e thua për ertë parë këtu? Për ertë parë... Të lutë e mundi, shënoj, ekskluzive për Fake Off, Jeffrey Zenerson deklaron për njarët e 11 shtatorit, se do e titull. Ky njeri që shikon këti, ka shpëtuar... Ky njeri që shikon ti... Edhe shikon i dhe ju. Po e për këthej unë orë... Bravo, ka shpëtuar jetë njerëzë i shgën. 11 shtator? Atë natë, atë dhe ditë do me. Si? Po dherë natë, si? Si shpëtove? Ju thosha televizin, bëni, zjarfiksave, ju këte, organizatë. Tia, që a thua? Kam qenë shumë afrë. Vetë të futet i mes njështë që të shpëtojë, se... Ati ishtë, që a këtë? Se shkon kollën, më kam vetër akoma. Që a thua? Vete dhe? Kym. Që a thua? Sa afrë ishe Roman? Shumë afrë, mos. Do me thënë i bje me saktësi, Tirandurës. Ka që afrë ishe? Ka që afrë. Si su mbyte o njëri? Si o të mbyte është? Ka e kolla, ka qafër, uaa... State nylon, state nylon, e di ku bje, state nylon, e di... Shumë afer pas ke qënë, Gjefri. Ja, një hero, një hero i heshtu. Një hero që nuk do të bje në sy, me modestin e ti, ky... Pastaj kushtë të zgjoj? Urojmë që një gjarjet të tila mos përsërit e mes... Kushtë të zgjoj se në e kjo në e hape me Amerikën? Kushtë të më zgjontëm? E dashur Kamala. Për miqësinë që ndajmë bashkë dhe shumë gjëra të tjera, unë të falenderoj. Të falenderoj sepse në gjithë dyshimet dhe amendësimet negative për ty në raport me betejën ose në debatin me Trump, tregove që je ajo që një unë. Kamala të dua, I love you. E tundi, e bëri Trumpin... E bëri Trumpin Trump fare. Le më leta shi, se po fletë shumë për ku e njeti këtë. Kamale në, budalaj e tje. E, budalaj. E kam shogjë, ma kam i kesh. Qa mi kesh? E kam i kesh të ngusht, ma. Kamale, kam i kesh të ngusht, ma, hej. Qarë do të vishë në Amerikë ti? Unë Amerikë? Orë, s'do të vi fare unë, por shoqërinë dhe misin me atë, nuk ku të zonë, ku shtë andaj. Shkruem dërë këtë dërë. E bëri Trumpin. Deri vonë, shkrueshim dje. E pëse si dhe nëj mendim ti si që... Ne imbarojmë ato, i them unë, I love you, me too, ma këthena jo. Me fjallë, po jemi këshu në Instagram, jemi njohur, se fizikisht këshu nuk kemi takuar asë njerë. Kam shumë simpati për ty, më tha. Na, po atë ma ka thënë dhe mua, ka... Edhe më këndon të atë këngën e... Ma vendosë të gjithmonë, me vendosë të këshu me fjallë atë këngën e... Dhe dhe këndosë të sytë e tu, sytë e tu. Po edhe unë e dua. E si të duk debatit, ashtë i paljeri? Debati e bëri trap fare Trumpin, e shtriu. Trumpi? Pa. Trumpi si që a kisha dhe në pikat, një, dy, tre, katër, tutëm... Po pikat i këtë dënë ti... Ere pikat, Gjefri, gjithmonë fut në i dozë dëma dhe mashtrimi, po Kamala Dieu të regua kjo vlend të jetë president e arshme e Shtetet Bashkuarët Amerikës dhe është fat për Amerikën se duhet kuptuar. Ne flasim gjithmonë nga pozita e një shteti plus të Shtetet Bashkuarët Amerikës, se ne realisht e ndjejmë veten shqiptar dhe Amerikan. Një pjesë ta. Sepse po është mirë Shqipëria, është mirë Amerika. Dhe po është mirë Amerika, është mirë Shqipëria. Binjak i historia si mëm që i lindi ju da dashurin. Kur themi Amerika, në kuptojmë Shqipëria, kur themi Shqipëria, në kuptojmë Amerika. Lenin. Dhe vap, hajde, që ka bera jo vap për të humor, për ti paske shkar fare, mora...
E pse e kanë shkarë? Ke shkarë. Ndiqe, ndiqe lajmin atje për të dhamë bushmatin, ndiqe. Ish presidenti e nisi mirë debatin duke kritikuar Harrisin për mënyrën se si administrata ka trajtuar ekonominë dhe emigracionin. Harris, e cila u duke nevrikosur në fillim, nisi të ndiej rehat kur shumë shpejt tema u ndrua dhe kaloi tek aborti. Ajo akuzoi Trumpin se u ka mohuar liritë grave. Harris i dha disa goditje Trumpit. Ajo i akuzoi Trumpin se bëri marrëveshje me talibanët para se SBA-ja do të rrihej nga Afganistani. Tha se presidenti rus Vladimir Putin do të hante atë për drek dhe se liderët e huaj po qeshnin me të. Trump i përgjigj duke e përshkruar Harrisin si një marksiste dhe duke e pyetur përse nuk i ka përmbushur planet e saj pas 3 vjetësh në detyrë. E kuptove apo jo? Po. Putini që e quan mik ky që do ndalonte luftën për 24 orë, do të haj për drek, i tha, për drek. Putini me pirun, me thik, me fjalë kështu. Të mbushur do bënte. Po i mbushur është vetë, ai s'ka nevojë ta mbushi. Po jam të rrezik. Jo, jam të rrezik me të tani më kohë. Po, është fatkeqësi për Amerikën që të fitoj Trumpi. Dhe tani mos vëna del aty më tregon mua orë mitingjet e mia kurse ju paguani e dëgjove apo jo? Po është turp të flasim me një zonjë si Kamala që vetëm për nga sharmi dhe bukuria që ka e 5 miliona dollar amerikanët vetëm për Kamalën. Ritani mos më ashtu mua. Ja dëgjoj. Trump e akuzoi rivalin e tij se i paguan njerëzit që të shkojnë në mitingjet e saj. People don't go to her rallies, there's no reason to go. Njerëzit nuk shkojnë në mitingjet e saj, nuk ka asnjë arsye për të shkuar. Edhe ata që shkojnë, ajo i sjell me autobusa dhe i paguan që të jenë atje. Njerëzit nuk largohen nga mitingjet e mia. E pemë. A e pemë, mund të flasë një njeri që pretendon të marrë kolltukun e presidentit të Amerikës, të flasë me këtë frym. Rirë, më tregoj, si ku po flasë Sali Berisha, mërë, merë një autobusa për mitingje. Pse më qare, që a the mundi? E kanë vjetë të strategji nga Edi Rama. Demokratët ta. Pse si Edi Rama që ku bën këto i mbush me... Me autobus. Me autobusa? E bën Berisha atë, trap. Po Berisha, e. Berisha, ore, mundi. Mundi, mos i nga të gjatë. Berisha mbet me autobusa. Nuk i mbet Rama, atë Rama avin vetë, si kur e showman. Ka, si batin e ti. Unë të dëgjoj që ka koncert Bruce Springsteen, dhe tjetë Edi Rama, unë të shkojtë Edi Rama. Ka ndonë bukur. Ore, Edi Rama me kë është? Shtë duhet ju me kërë? Se më se për... bënë si a i me spaleta, ku kalon a i fa bërë atë kur kërë. Ore, ti më abite mua vërtetë. Se? Po ti qenë një putanist. Qa e më? Putanist. Putanist? Me Putin në dëmë. Po putinist, ore, e idiot. E putinist. Po... Putanistat, ku ti duha putanist ti më? Se putinist. Si, si, e qa përsta, me Putinin jam. Me Putinin jam. Ja me Putinin. Po i ka tani se u degenerua bota. A tu bëfsha Putin. Baja ashtu mire ke si. Demokracia. Demokraci leshi është kjo tani në mbushë e mëndjen. Putin atje, Erdoganin atje, ka le zet shpyrti, po rrje dhe dhe gjo buda liqet e Trumpi ti. E pe statistikat. U shfitoj. Si. E pe. Ha? Ha? Jepi mëndi, jepi ta digjineroj këtë njeri. Sondazhet treguan se gjasat e fitores së Trump ranë gjatë debatit në 47% nga 52%, ndërsa shanset e Harris u përmirësuan në 55% nga 53%. Trump, i cili ka kaluar javë të tëra duke nisur sulme personale ndaj Harris, duke përfshirë fyerje raciste dhe seksiste, kryesisht e shmangu atë model gjatë momenteve të para të debatit, por nuk e shmangu dot deri në fund pasi nuk ruajti qetësinë nën ofensivën e Kamala Harris. Motra, motra, I love you, motra. Po, po. E dua shumë, më përqet. A të gjithë skeptikët i ktheu për mbys. Ma përplasin fityrë, si? Të duan, ta duan, ky ka të... Në... Kush ky, më? Ka Putinin. Kush ka Putinin, më? Se të gjove Putinin dhe që ta mbështes Kamalin, më? O, Gjefri, flënë bythi, më? E drodhi, jo. Po, që e drodhi Putinin? E për që ka mundi? Putin, Rusia mbështet të zënës presidentin Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale në Shtëba. Në mërë veshtje. E Putin i shoku i mingusht. Putin, labdi, o lado. O, di, la, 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 di, la, la, di. E, jo, jo, është e hymni. Bravo, lado. Balshoj e galava. E, mëse, e drejtë në fund. Kush e drejtë? Putin. Po, s'ka dhe. E, nesë. Po, të pak të vetëm për një gjë.
ishte fat i madh që u trojt ky Bideni. Biden o Bideni. Biden o. Gafën e fundit që bërë. Çfarë bërë? Seriozisht e ke? Jo. Por ti e ndjek Amerikën ti apo ndjek Japon kikën? Po çfarë thua ti? Po shikoje pra, shikoje. I'm going up to my granddaughter's birthday in New York. Then we're going to watch the debate. And then tomorrow I'm doing 9-11. I spoke to the vice president. She seems calm, cool, and collected. I think she's going to do great. And I'm not going to say where the vice president is. E kuptonë, shkon një ditë mbrapa. Një ditë? Një ditë mbrapa, se thotë, nëse do ndjek një mes, do kujtoj një mesatorin. Sot thotë do ndjek, ajo një mesatorin. Ore. Ore, qare, pa me i tatë, Gjefri. Unë i bëjtë thirje gjithë Amerikanëve. Po, se të dëgjojnë që. Ore, a ka mundësi të flasë se jemi përkjallin? Bashkë dhejtarë. Bashkë lesher. Kusht pjetë ty mërë? Po ty kush të pyet në Amerikë? Të dashur, o Gjefri. E, po e thua për këta këtu, vazhdo. Cilë këta këtu, më flasë për Amerikanë. E, po folu një? Po. Të dashur, lezër dhe motra Amerikanë. Mondi, ti këthe në anglisht, ande nga kraut tjetër. Votoni të ardhmën e sigur, votoni demokracin, votoni Kamala Harris, ju puth agroni. Trump, sa të kesh Gjefrin këtu? Mos e rruaj. Për shqiptarët e kam fërët. Na ke nga mbrapa? Nga mbrapa do të kesh, ku ta doja kesh në mbrapa? U krojte me... Kusht të krojte, Tore? U krojte me... Me kë? Me Trumpin. E qa do më bësh? Qa do më bësh? Po nesë kur fitoj Kamala, që do jem atje në shtëpinë e bardo... Qa do më bësh? Unë qa do të bëti? Tejt pasaportën. Do vesh në mëngjezi... Tejt pasaportën. Në mëngjezi lutje... Në mëngjezi nuk shkoj unë se... E, edhe njerë se nuk duat i them të gjitha... për mardhënët e mija me Kamala Harris. Si ja dha dorën, dhe... Ja dha kjo, zonja. E po e, e nama njërë. Jo nama, nama. Psa do zjemi në fratat të dynë, e mi qokë të dynë. Jo, jo, jo. A do zjemi super... Gjefri, Gjefri, unë vetëm në një rrugë, në një vënd të falë ty, e di veti. Kurse, te këto nuk të hapë rrugë. Mirë. Jo, do të akuptosh. Fake off, mbështet hapur Kamala Harris. E shokja me ngusht, dhe po keni parë në atë siglën e Fake Off, unë kam dhe fotografin, ja kemi kujtim bashkë, është montaj, po është kujtim. Trump. Ajë. Mondi, mos ta qeshtit. A mos e është ko budalli qeshtot. He? Ko budalli qeshtot, që mund të presësh nga dy budallenjë, e ka fjallën për ty. Po, po. Që mund të presësh nga dy budallenjë, e ka fjallën për ty. Më ndave dhe në dysh, he? E ka për ty dhe Trumpi në budal. U? Po, që mund të presë nga ty budal dhe. O, modi, qa ka për të qeshur? Futi publicitet, taj që na ajnëte. Le të këthemi nga bota e showbizit. A, bravo. Po, e më këto për dajme të rozë. Artisti madhë me famë europiane. Qa mundi? Si mos u talë? Qa ka për talë? Do femore që Sali Berisha vajti u paraqitë spak. Nuk është showbiz kjo? Se është showbiz kjo, Gjefri? Kjo është kronik rozë. Se rozishtë e këtë jo? Po. Rozë është to? Rozë. Se vajti me dashuri? Po. Po dhe kjo vajti takoj kolegët o, Gjefri? Kolegë i ka. Kolegë i ka dhe kjo. Po kjo vajti si gjysh aty se është të djeqë. E, mirë, mirë. Qa këna i si e. Ndi që një dashërmi që momentin kur i madhi Sali Berisha shkon në spak. Po, po, po. Shikoj. E, shikoj, shikoj që. Shqipëria po ndrysho. Janë qitë mi vetë aty, Gjefri? Qatë, thuan... Po pëse nga përzirë me këtë të papës? Ush, papa? Në avdhin e papës ti. Ja, ma kide barë dhe papës. Pse papën, këshu e shoqoj? Porë, me e ndjekin nga mrapë. Serëzishtë? Po dy vende ka kutit kushtip. Veri në... E shoqrojnë? Mondi këshu e shoqrojnë papën? Tregoja, mos. Firishe roblet, firishe roblet. Ti. Prost
të sabritje e hodë. Papa e ka vjedhur modelin apo Berisha e ka vjedhur papës? Papa e vjedhur. Papa, njërësi, nuk është mirë që të imitoni Sali Berishën, që është tamam një popstar në politikën shqiptare, Edi Rama more fund. Ti sot firmose fundin tënë. Ike Edi Rama, iku Gushti, erdhi Shtatori, ti... Shtatori 62-si të kisha lajmëruar. Aja, pa, s'ka... Shtatori 62-si të tajtë, shë? Jo në maj. Jo, në shtatë. Shtatori dorëzohet edhe. Edhe ta dish mirë se çfarë do bëhet me ty. Ty do të lëshojnë në tokë... Sa bukur që e tha? Kush e tha? Edi Rama do të lëshojnë në tokë në pjesën e trupit që ka ma qef. E gjithë dhe? Si gjithë me thëmë. Êshtë Edi Rama kështu, si a fotografia? Do të rëzojnë që të vritet. Të rëzojt aj, do e bëjë. Oh! Edi Rama, jo që nuk do të marrë dot në këtë mënyrë mandat të katër, por shumë shpejt, do të lëshojmë atë me pjesën e trupit që ka më qef në dhe, në tokë. Po u garantoj shqiptarë se Edi Rama do përgjigjet për këtë. Gjefri, shumë e rënda jo. Do të plasim Edi Ramën për tokë në pjesën që i përgjigjet. Edhe ta shqithot Edi Rama do përgjigjet. Si do përgjigjet kur s'ka ata, më qartë. Po e përplasi për tokë aji, me qa do përgjigjet. A ju është pat njënja. E, po e rënde godit ka Berisha. Doktor, vetëm në atë pozicion mund ta... Mund ta rëzosh. O, që fridot... E, me lehete, bërë. Dona, alështë, temi dy fjallë. A, serëzisht? Dy, tre. Më falë, ta shti. Ti, qëfar mendimi ke për Spakun? Tamam. A? Janë të trembur, shta thashun ty. Spaku i trembur, a? Po e ruan Dumani, ma ja, fot ka tani dhe. Por, më thashe gjitha. Pjet Dumani se që a thot Sala. Pa le tani. Se s'doli, më gënë. Ku të dali, më gënë? E bënë punë e veta i heshtur, që a bëndi? Mirë. Po pëse të dali, a i? Unë kam dhe në kurajo, se kam pasur mundësi. Po mirë, në regu, po. Sepse, unë nuk të pjot akot. Sepse doktori thot që është piramide mashtrimit. Të doktori, rë jo unë. Për Spakun. E, ndi. Doktor, mos e të prodhë. Ja. Dekarova Sabion. Kjo është një piramidë. Fundë e kryë mashtrimi. Kjo ishte dekarata ime. Unë jam në betej. Ashtë betej, e? Vazhdojnë. Se me një raund, ke parë boksi me... Mirë, mirë, po këta tenë që... Se ore për pronat e Sali Berishës do... Sa ta kanë thënë që në qofë se nuk lirohet deri për 8 djetorin në tome që tjetë për edhe, ne do djegim Shqipërinë. Kanë kërcenuar këta? Këta do pëdësë, në qofë se nuk ashtu, ne do të djegim, sepse është i burgosë politike. Doman. Të kështë pjëtur në një, s'do bëje keqë. Shqë që të pjës unë, më mirë se avokati që e Shqipranisë në studion time? Pa, bukura, që e me pjëtë, la, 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 dhe, Berisha, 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 ma dhe, do t'i egim Shqipërinë për interesat e, për pronat e Sali Berisha, e da, dhe, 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 Berisha, të shkajnë borë, e da, ka është, dhe, di unë, slavë, e gare, e ka pëtën në Amerikën ose në njështë, a më kërështë, Do më thënë, ne do shkatërojmë Shqipërinë për pronat të Saliut, i putën, qëse i katës të rishme, të me i provoj, që e provoj Spakun, të shkanë në gjëja, që në dojnë që ka, edhe është në Spak, dhe e përsejta për së dyti, Spakun nuk drejtojt nga ne. Edhe i Amerika... Gjefri, të t'jap edhe një grusht të fortun ty. Mua grushti? Po, po, ty. Ty, sisht të godita në filim për Trumpin, tani të godas poshtë brezit. Forua, poshtë brezit që kemi mu? Kësho që atë goditje poshtë brezit? Po se johet. Po pikrish se nuk lehojot prapo të godas. Po jepi njëre. Para zgjedhjeve,
të 2025-shit, po? 25-s. A, 25. Edi Rama merret i pandehur në SPAK. Çfarë është? Çfarë është ajo? Kësh-kësh. Kësh-kësh çfarë? Po e mbren, po e mbren. Po e mbre? Po e duket sikur më thua që nuk e ruan. E, ngore vet. Seriozisht do? Por jo, do. O, Poli! Poli! Po, e më mundi e Poli ndesha, Poli Orgjën. Do të gjosh dhe para zgjedhjeve dhe shumë shpejt brenda këtij viti të thirrur Edi Ramën atje. E duam ku e duam me datë, ë, po prit, e duam tani nesër se tani e ka hallin zoti Berisha. Por dhe po të shkojë Edi Rama. E kuptove? Ça po mundi? A mendsim po të shkojë Edi Rama? Ah, nuk e ka tamam bër kështu. Hajde. Po mirë, Gjefrisi, me që je i qeverisën këtë. Unë them se unë jam me Lulin dhe nuk do të marri Berisha për konflikt interesi. Po, ta kish. Po, mirë, ta po më ndjen. Tani dëgjoj mua. Në hapat e para. Po. A është i burgosur politik Sali Berisha? Çfarë thuam? Po këtë që thash. Do të thotë që çnei i burgosur politik. Po Edi Rama e ka vutur atje në arrest shtëpie që ta tha do. Lideri i opozitës do të lërë opozitën pa kokë. Thash, kokë ka se është Luli, po. E kupton apo jo? Po jo. Si po jo? Në asnjë mënyrë. Nuk e quan të burgosur politik. Tha dhe avokati tash i zgrihen sa njerëz për lehtë tash, mos u merr me këtë tim. Mirë, po është zëri i qytetarëve që thotë të vërtetën. Se s'do të pjesim ty. Nuk të marrim dorën ty. Po tha dorë Edi Ramës. Dërgova Hasanin. Ke dërguar Hasanin? E dërgova Hasanin dhe nuk të pyeta fare. Se vërtet 3 muaj kam qenë me ballin. Po pastaj mora armën. Ju bashkova partizanëve. Hajde Hasani. Sa mu ka mbritur Sali Berisha në zyrat e SPAK, akuzohet për aferet korruptive, apo i dënuar politik, kjo është pyetja sot për Fejkofin. Bëjnë zhurmë ato, bëjnë ato bëjnë ullurimin, provokojnë, por pas e bëjnë viktimin, por Berisha si 200 mijë llogaritë që 1997. Akuzë për aferë korruptive, apo është i burgosur politik? I burgosur politik. Berisha jashtë apo brënda? Jashtë, re. Jashtë? Jashtë, da i brënda është në shpi. Ka mundësi, tani. Berisha jashtë apo brënda? Por të është vëllaj, që me thonë më burë? Të është që i kanë bloku më shpit, në trim shpit më burë, po së fajt nuk e ka? Sot në 12 të shkëm SPAK. Por të është me shku bësh mini po abonë. Sepse është lidri ma i madhi, lidri ma i madhi ka qënë Sala. Ta është po e ma mene për që për fajt e diku tjetër. Akuzohet për aferë korruptive, apo është i burgosur politik? Do më po i bëhet padrejtësi, apo i bëhet padrejtësi? Padrejtësi, eh? I bëhet padrejtësi. Si si e komenton juve? Unë për vëzët për me komentoj vanë, ashtë sa logikë ka mune. Që logikisht për tjetë ashtu si zote që ashtë për punë politike, ajo është e zjedhur, e vishë e zjedhë me ka. Do këtë bërë e diqka. Do këtë bërë e gjë. Ska mundësi. Ska mundësi. Kush e la blokën për të zonë i dhi, baba e la. Nuk në di vetëm të thajmë diqka. Kure ka filluar Sali Berisha karierën politike, ka patëm vetëm 80 metrë katërorë. Sot ka 19 kulla. Unë nuk di që kërkon naj dhe që kërkojnë të gjithë. Jam duke pritur, i shalat e vinë e me gjithë namën, brenda. Ju si gjithetarë, pëse keni ardhur sot të këzurët e SPAK? Unë kam ardhur vetëm për të lumë të ruar, dhe uroj këtë vijë edhe Rama me gjithë ministrat e ti pas ati edhe me eta pas ati. Vetëm për të lumë të ruar, për të gëzuar shqyqirë që erdi kjo ditë, të shojmë këta bastarë të futën nga kjo dea. Këta maskarenë duhet ishin futur me kohë, në vendet të tjera të këshin marë zvarë, edhe Berishën, edhe Ramën, edhe Metën, po këtu kemi gjetur, kanë gjetur një popull budalla që jeton me ujë depozite. Po më gjë Berishën të gjithë jetësu? Por kush pjerdi për Berishën, ose për Metën, ose për Ramën, asë i se në burë, nëjëra kanë shkatru si këmë. Shumë e rëndë deklarata e Dilaveri. Dilaveri, ashpër? Dilaveri, po jo, jo Ramën. Që ato mundi, së bëmë për jashtime, orë këj mundi me kështë, Allah. Kështë me rëtë veshë, më. Kështë të gjithë të SPAK të dhe mundi. O mundi? O i këdhe ti, mas aty. Pa SPAK, orë, jo SPAK. A SPAK në SPAK. Që atëhere? Këta e më bërë më kejse e më deri, të 35 vjetë të vetë më ta emra dëgjojmë. Sala, Rama, Meta. Po mirë, dilë rrugë ti, pëse s'kërkon ti ndryshimin e sistemit? Ja, kërë,
E dëgjove ç'a tha kryeministri? Të zgjedhim deputetin që duam, po jo kryeministrin. Ai është. Ne çfarë do të bëjmë gjëra çarap? Është si në një shtëpi të ndrosh baban. Ndrohet babai. Ja, ku ti po lëzoj atë vetë. Hajde. Hajde. Mande. Nesër. Pas nesër. Ha, pas nesër. Ha. Ah, more, Jeffrey, more, Jeffrey. E dëgjoja një herë, kam pas një komshi. Edhe i thoshte, ema, por bir, po rri mor një minutë në vëndërë, po rri orë byth lëvizu, rri në një vëndërë. Po rri në tjërë, kush ka unë? Fëmija unë, po fëmija. Por e si rri bytha në një vëndë, thotë popullë. Po do t'i kur rrita ju bë dirigenti madhë? U bë dirigenti madhore. Jo, jo. Shikoj tani se qa i bën bythes. Ti dhe në gjumë këshufle, e? Si, me bys. Përpëri, po, përpëri. Normal, që ku ta lërë? Po, Gjefri. E kishë për mirë mamaja ti me një të lëperin kënë gjithë bëgë dhe mos të visë. Më mirë pa të visë. E, po dhe ajo e fort ishte. Unë kësha parë që vi që i pi lopën. Kam parë që edhe kri që i pi lopën, edhe këtë që i pi lopën. E, më regullohen me njëra tjetër në një farë mënyrë. Po, të pi lopa lopën. Gjelozë, për qumësh, për cilësin. Pil njëra tjetër në, njëra tjetër në. Jo, më të shikojë, shikojë. Welcome to Mr. Red H and Mr. Rod F. D. Mr. Sneal Mix. Ta të mundi, gjashe nëndë. I ka ti këtë vete me ndë, gjashe. Jo, thot, lezoj, thot, le, se ka të shkruar atje. O, mundi, qaj ke këto buda lëjqe, ma? Ha? Ose ku vjen koha për të mirë çarin zirin. Burri duhet të ketë frikë nga gruaja apo jo? Se është si ajo historia që ishin dy shokët dhe e dëgjon në telefon. E morja. Grua, për 20 minuta e dua ujin e nxehtë gati. Qartë? Dhe e mbylli. O i tha që i fort, e thua zbaton? Kush vetë i lën nenën me ujë të ftohtë? E kupton ti? Shikoj një burr. Është reciprok. Shikoj një burr tjetër. I vajti që shlon, ja të regoj. Po qaj të regoj? Të regoj që shlon. Që e sa me korem? Po deshe mos e bëj. Ja pe anxarin në brez. O, Gjefri, shko si ta bëra të mërkur në Gjefri. Më të bukur se që ti... Këthe unë që i kështu në fityr? Vashdojnë me atë qumshin e gomaricës? Vashdojnë është qashkëllqin. Përdojnë një qumsh gomarice të prodhuar në Sulov të Ersekës. Sulovë, ka sulovë rëse. Po, qaj ka? Të nderuar miq, ishte një mërkurë e shkëlqyer, do të thosha. As bedh fjallë. Që kaluam një pjesë të bukur bashkë, shëndet, se budalla që si që thotë ky, do vazhdojnë. Nuk kanë të sosur. Dhe në ta. Da shumë i kishte gjithë shkaj përgatit për këtë mbrëmje, se sa të vazhdoj Gjefri, hynë e shtuna, apo e premtja në mesë. Në Gjefri për sot, natë mirë.